Do të kemi lidhje të drejtë për drejtë aktorin, por gjithashtu edhe producentin, zotin Fatmir Spahiu. Zoti Spahiu, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën dhe për hapësirën që po jepni një bashkëprodhimi të tillë të madh. Një film i cili ka pasur rehon, është vlerësuar nga kritika. Pyetja ime e drejtë për drejtë është si është pritur nga shqiptarët ky film? Me ju thonë të drejtën, Kosovo është dita e tretë që po shfaqet sot. Nga informacionet cilat i kam nga kinemat në Prishtinë, thuhet që ka një shikush më. Po ashtu filmi përveç Prishtinës po shfaqet edhe në Prizren, në disa kinematje. Këto janë dy qendra tash për tash dhe sipas informacioneve që kam është një shikueshmëri e kënaqshme. Ky është një film artistik, është art house, edhe pse mund të duket se përngjan në filmin e tipave të gladiatorit apo filmave të tillë tjerë antik. Kjo është një ngjarje e vogël që trajton disa themi fiset e para të pushtuara prej romakëve që kryesisht kanë jetuar në Dalmacinë e sotme. Qartë, po si portretizohen ilirët në këtë produksion? Ilirët, do me thonë, vlen të theksohet që kjo është një projekt i cili pregaditja për të cilin ka zgjatur rreth 10 vite të regjisorit. Dhe natyrisht hulumtimi ka zgjat pa aq kohë. Ilirët trajtohen ashtu siç thojnë arkivat romake dhe ashtu siç në bazë të informacioneve që kanë arritur natyrisht regjisori dhe skenaristët me i siguru. Natyrisht që unë më shumë isha përqendru në bashkëprodhimin dhe në vlerën që ka ky bashkëprodhim për fillimisht për kinematografinë kosovare, po pastaj edhe për mbarë shqiptare dhe në përgjithësi për rajonin, sepse kemi të bëjmë me një projekt madh, me një projekt i cili është studiuar shumë, kemi të bëjmë edhe me gjuhën ilire e cila është rikonstruktuar nga akademik dhe linguist të njohur me nam botror, një ilirisht e rikrijuar e cila në bazë të akademikut i cili ka rikriju këtë gjuhë, çdo të dytën fjalë, për mas më thonë si cilën fjalë, etimologjia e saj na sjell në gjuhën e sot me shqipe, dhe kjo është interesant të thuhet dhe të flitet për të. Unë do doja që këtë film ta shohin natyrisht publiku, nëse mund të ta quaj i thjesht dhe fansat e kinemas, por do doja që ta shikin edhe intelektualet dhe linguistët dhe të krijohet një debat se jo. Qartë, duket se ndërtimi i skenarit të këtij filmi është bazuar, pra është mbështetur me sa po thoni në të vërteta historike. Sa i vështirë ka qenë ky proces? Më thonë të drejtën, ashtu si që thashë edhe në fillim, ky është një proces i cili për regjisorin ka gjatë 10 vite. Për neve që kemi qenë në produksion, pra 5 produksione kanë produkt të film, ka qenë natyrisht pak më e lehtë se sa puna e regjisorit, po merë gjithë atë dhe ne jemi balafaqu me 5 vite involvim po thuaj se të gjdo ditëshëm në projekt. Dhe pa tjetër se ka qenë e fështirë, sidomos marë parasysh kur dihet se me qëfar loj bugjetësh veprojnë produksionet rajonale. Po vjen të thuhet se 5 shtete kanë produkt të film. Natyrisht kjo është një film kroat i produksionit Kinorama nga Zagrebi, në bashkëprodhim me produksione tjera të pavarura nga Kosova, pra me produksionin Buka, me mua si koproducent, pastaj me Bosnjë-Hercegovinën, Slovenin dhe Italin. Pra bëhet fjalë për 5 shtete cilat themi kanë arrit ta krijojnë këtë projekt. Dhe pa tjetër se ka qenë e vështirë, jemi ballafaqu edhe me pandeminë, këto 2 vite, themi, filmi është menduar që të xhirohet një herë në vitin 2019, është shtyr, pastaj 2020-shi, ndodhe e dim krejt, dhe me gjitha vështërsi tjera të vaksinimit, testeve, anti-Covid dhe tjera, filmi ka arritë të xhirohet në vitin 2021,
Filmi është gjiru në tri lokacione, në tri shtete, pra në Bosnjë, në Shumicë dhe në Itali e Kroaci. Vlerë të thuë që filmi është gjiruar në Shumicë në Bjelashnicë, është interesant për shikuesit në Shqipëri. Bjelashnica është një kodër e madhe në të cilën janë zhvilluar lojrat olimpike të vitit 1984, pra Sarajeva 1984, dhe njëni prej skijatorëve të njohur amerikan atëherë në slalom ka fituar dhe medaljen e ardhur. Pra është një janë vargmale të njohura shumë për gjithë ata që kanë jetuar në ish Jugosllavi, por edhe për shkak të lojrave olimpike dimërore. Po, përveç se është një bashkëproduksion midis Kosovës, Kroacisë, Slovenisë, Italisë dhe Bosnjës, kanë gjallur goxha kuriozitete dhe fakti se kemi të bëjmë me një regjisor kroat. Pse një i tillë? Po. Iniciativa ka ardhur nga Kroacia. Regjisori është kroat, produksioni i parë është kroat. Fondi i parë që ka suportu këtë film është fondi, si bjen në gjuhën Shqipe, i bjen në kroatisht është Hrvatski Audiovizualni Centar, për të themi qendra audiovizuele e Kroacisë. Pastaj nga televizioni publik kroate, kështu me radhë. Inkuadrimi Kosovës dhe në përgjithësi shqiptarve në këtë projekt ka qenë komplet i rastishëm. Ka ndodhë në një festival në Trieste, ku unë jam taku me zonjën Ankica Tillis Juri, që është një producent e jashtëzakonshme, jo vetëm kroate, por edhe evropiane, do ta quaje. Ka thonë që është duke bërë një film për ilerët, është në fazën e hershme të para prodhimit. Unë i kam thonë se si është e mundshme që të xhirosh në Shakan, natyrisht të xhirosh një film për ilerët dhe për trojet ku kanë jetuar, e që të mos kesh shqiptar në projekt. Dhe natyrisht që jemi dakordu që të provojmë ta involvojmë edhe Kosovën në këtë projekt, dhe fatmirësisht kemi arritur, dhe unë do ta quaja si një edhe sukses personal pjesëmarrjen e 13 aktorëve shqiptarë të Kosovës, duke nisë nga roli kryesor e deri te ato epizodi. Ju e thatë edhe pak më parë, është një ide, një iniciative që në fakt nuk ka nisur as nga Kosova, as nga Shqipëria. Sa sakt janë portretizuar ilirët në këtë film? Ju jeni edhe producent, mund të thoni diçka më shumë lidhje me këtë. Dëgjoni, filmi trajton vetëm disa fise ilire. Fise të cilat kanë jetu në pra nisë prej Liburnëve dhe fiseve tjera cilë kanë jetu në Dalmaci. Ilerët, si me thonë, nuk janë komplet filmi. Komplet filmi janë romakët, një tog i ushtarve romak, cilë bi në troje ilire për të mbledhur taksa, taksën e kripës, arin e tjera tjera. Dhe aty fillon e rezistenca e disa fiseve ilire cilat bëhen bashk për mos t'i përfilur romakët. Filmi ka edhe një rëfim dashurie, filmi ka edhe hakmarrje në të, dhe i lirët jenë portretizu ashtu si që kanë parë romakët, ashtu si që kanë parë arkivat romakët. Dhe në sytë romakëve i lirët janë barbarë. Në sytë shikuesit i lirët e ndrojnë të vetën, tokën e vetë dhe kështu me radhë. Pra i mbetet shikuesit të jetë referi, të jetë arbitri dhe të përcaktoj atë që regjisori ka dashtë dhe si ka dashtë mi paracit i lirët. Edhe njëherë, filmi trajton fiset jo këto në të cilat jetojmë nesot, për fiset i lire të cilat ka njëtuar në Dalmaci. E veçanta e këti filmi është qasja, nëse mund të quaj politikisht korekte dhe historikisht korekte, e akademikut Ranka Matasovic, një lingvist i njohur botëror, një njohës jarëzakon shumë i gjuve indo-evropiane, dhe aje e thot në shumë intervista cilat mund të shihni në fanpage-in e produksionit Buka, natyrisht jam kroatisht, po së dështë letë të përkthehet, se si aje qasët së i gjuhe, ku është motivu, ku është bazu, sa prej tyne jonë në gjunë e sot me Shqipe, për sa prej tyre ka përdore dhe imaginatën e vetë, kështu që ma mërmenja që është një film për cilin
bërë në u debatua dhe me u folë patje. E në fakt duket se debati ka nisur, për Romakët e thate dhe ju, Ilirët janë parë si barbarë, ndërko, Ilirët në këtë film, si dalin? Më shumë shqiptarë apo kroatë? Ilirët janë shqiptarë, nuk ka asë një diskutim këto. Nuk ka asë një diskutim këto e thate dhe edhe gjua e sot me Shqipe, natyrisht duhet të dim edhe kontekstin historik, me gjithë, marë parasysh që filmi ngjarja zhvillohet në vitin 37 para lindjes Krishtit. Dikush mund thotë, kështu nuk na paskit paraqit mirë ose na paskit paraqit mirë, jo kështu jemi, kështu nuk jemi, por në vitin 37 para lindjes së Krishtit është problem të dihet saktësisht çdo gjë. Qartë, ndërkohë Spaju, përveç se producenti i këtij filmi duket i rëndësishëm në faqe dhe që do të ngjallë shumë debat, ju jeni edhe vetë aktor. Sa e vështirë është të futesh në petkun e një personazhi të tillë? Unë luaj një tregtar romak, ka qenë rol shumë i madh, mirë po regjisori duke shfrytzu marrëdhënien tonë të afërt, raportin producent dhe regjisor nga një rol shumë interesante ka këtu pothuajse në statistikë, kështu që unë nuk i kisha qit peksin fare prezencës ime në film si aktor. E rëndësishme është që janë disa super rolet krijuar prej aktorëve tanë. Cilat janë? Tu nisë prej Ylber Bardhi. Është Ylber Bardhi që juan një që është edhe aktori kryesor. Po që është njëri prej roleve kryesore të filmit, që luan një Iler të cilin këtë të gushtarë që romantik ka regrutu që të përkthej për ta në momentin, pra është një lojtë ciceroni merët edhe me përkthejmë edhe tregon për rrugën më të shkurt në për cilën duhet kaluar këtë tokë për të arritur dheri në femja të bazën e vetë, që është një kullë dhe vrojtimit e madhe, gigante, cilën e kemi ndërtuar rentas për film. Pra këtë rol e luan dhe definitivisht ka qenë roli më i vështirë në film, jo vetëm të kastës shqiptare, por i komplet filmit, sepse a i luan në gjuhën latine, luan në gjuhën e rikonstruktuar ilire, dhe pa tjetër se ka qenë rol shumë i vështirë. Pasta e është një djali ri, një student i posa diplomuar në fakultetin e arteve, cili ka fituar rolin e ti në audicionin e madhë që është mbajtur në Prishtinë, Labat Bityqi, i cili luan pashtu, njërin prej roleve kryesore, a i luan e romak, dhe nuk flet me ilirisht, por është dashur që të mësoj pashtu një gjuhë të cilën sot mund të gjejmë vetëm në receta mjekësore dhe rallë të dëgjojmë. Kështu që këto dy janë themi roli kryesore, por filmin e nderojnë pa tjetër dhe aktor tjerë shumë të njohur kosovar, njësë prej Kushtrim Hoxhës që jeton dhe vepron në Amerikë dhe mund të shojmë në shumë seriale në Netflix, Ilir Prapashtica, Ali Demi, e kështu me radhë që mosta Rina Krasniqi, me që kemi vetëmën vajzë, vetëmën zonjë në film, luan një rol pashtu të vështirë, luan një infermiere të kohës, themi një vajzë e cila bën, që i takon një grupit vajzave që bëjnë magji për shërim e tjera e tjera, kështu që është një film i cili vlen të shikohet dhe vlen të diskutohet për të nga këndë vështrimi im, natyrisht. Qartë, ju listuat disa prej aktorve më të mirë të Kosovës, po në fakt dojë të pyesja, pse nuk ka edhe aktor të Shqipërisë? Pse nuk është regjistruar ky film në malet e Kosovës apo në malet e Shqipërisë? Kjo është një pytje shumë e saktë dhe gjysëm politike, edhe shpresoj që të më dëgjojnë ministrat në dyja anët e kufirit. Kosova dhe Shqipëria janë të vetë me dy vende në rajon të cilat nuk e kanë bë letësirën financiare që quët këthimi i rabatit, apo rabatit që unë i të rajoni. Bëtë fjalë për një taks për të gjitha produksionet që vinë të gjirojnë nga jashtë, cilat shfrytëzojnë tokën, detin, malet, qytetet e tjera dhe shpenzojnë një numër të konsiderueshëm të buxhetit tyre në vende përkatëse, atëherë të gjitha shtetet tjera të rajonit kthejnë një përqindje të caktuar të mjeteve mbrapa, me që bëhet fjalë për një realizim të projektit i cili nuk mbetet në vendet përkatëse, nuk është sikur të ndërtosh një hotel ose një ndërtesë. Vinë ekipet filmike,
e xhirojnë filmin, i lën buxhetin e tyre, e lën buxhetin e tyre qoftë ai 1 milion, 2 milion sa do qoftë, dhe një përqindje të caktuar i kthejnë producentit mbrapa nëpërmjet producentit vendor. Ne kemi shikuar në vitin 2019 mundësinë që të xhirojmë në Shqipëri, kemi qenë deri në Sarandë, në Kosovë po ashtu janë, veç janë pas përcaktuar dy vende të xhirimit, por arsyeja pse projekti nuk është xhiruar në këto dy vende është edhe kjo për cilën ju fola. Kurse involvimi i Shqipërisë si produksion, kemi pas disa para biseda, mund të them, me një 2-3 produksione të miqve të mi në Shqipëri, nuk kam patur ndonjë interesim të jashtëzakonshëm, por unë jam shtetas edhe i Kosovës edhe i Shqipërisë, kështu që mund konsiderohet si ky film dhe duhet të konsiderohet film me pjesëmarrje si koproducent edhe i shqiptarëve. Qartë, nëse do të flisnim për kritika, cilat kanë qenë ato pozitive, por edhe negative që keni marrë deri më tani? Me ju thonë të drejtën, filmi ka kritika kryesisht pozitive, nga to që i shohim online, sepse fatkeqësisht sot nuk kemi ndonjë kritikë të tipit të shkruhet gjatë, të analizohet gjatë, të krijon debate të niveleve intelektuale, po nëse mund të flasim për këto kritikat e shkurta, ditore, ka edhe pozitive, edhe negative, edhe pra dhe të kombinuara, kështu që ta shojmë. Në Kosovë është dita e 2-3, kurse në Kroaci ka një temi invazion, kritikash të gjitha natyrave. Si kanë gjenë ato? Kjo sepse, po, ata kanë pritë si duket që të dëgjojnë edhe ndë një fjallë këslavizuar, themi kështu, por jo, dhe më thonë, nuk i kanë gjithë, sepse thash filmi në Fojza është politikisht korekt edhe dihet kur slavë kanë arën të treva edhe nuk kanë dhe një diskutim përsaj për këtë asoj pune. Në të kundërtën, unë dhe bashkëpunëtorët e mi në ujtë të ishim pjesë e këti projekti. Pra, atje po zhvillohet një debat, do të quaja pak ma interesant se sa në Kosovë apo në Shqipëri. Gjithsesi, kjo është një film në të cilin artistëve dhe produksioneve mund t'ju bije një herë në jetë, themi, të marrin pjesë, sepse krejt ato kostume, krejt ai muhabet i zhvilluar lidhur me prodhimin e filmit, vërtet e bën të veçantë këtë par projekti. Ajo që ka unë po du me i përmend një tre emra nëse më lejohet, që janë pjesëmarrës në këtë projekt dhe që e bëjnë filmin madhështor, mm-hmm, e që janë prapa kamerave, është Ana Bulajç Çërçek, e cila ka bërë Grimin në filmin Gladiator, në filmin e njohur Gladiator, është Zjena Glamonçanin, e cila ka qenë në departamentin e kostumeve në filmin, do më thonë, projektet Star Wars dhe Game of Thrones, në serialet e njohura, dhe art director i filmit Illyricum është Giorgio Barullo, është pjesëmarrës, pra po ashtu ka qenë art director edhe në filmin The Great Beauty apo Grande Bellezza, që ka qenë pjesëmarrës në Oscars. Kështu që këto janë tri departamente, do më thonë kostumet, grimi dhe art director, pjesëmarrës në projekte të niveleve të ngjashta që patjetër e kanë begatuar edhe projektin tonë. Emrat njohur që garantojnë, le të themi, profesionalizmin, por gjithashtu edhe suksesin e këtij filmi. Por besoj jeni përgatitur që ky film të ketë edhe reagime nga gjyqtarët, historianët, mundet të ketë edhe nga politikanët, por edhe nacionalistët. Çfarë mesazhi keni për gjithë? Me shumë kënaqësi un shpresoj fillimisht të gjitha këto profile që i përmendë shpresoj që ky film të jetë një shkak që ata të shkojnë fillimisht deri në kinema. Kjo është sepse kemi një krizë, kisha me thonë gjithë komtarët të vizitës në kinema. E kur ne arrim të i sjellim ata në kinema, atë le të hapet debati le të jenë mes intelektualve, ju thash kriusi apo rikonstruktori i gjuhës ilire është një akademik kroat që nga këndvështrimi jam ka bërë një punë korrekte dhe të bazuar mbi fakte. Unë do të doja që t'i lë ata të merren me njëri tjetrin, sepse kjo
kjo e bën të mundur që filmi të zhvillojë të shihet akoma më shumë. Ndoshta kjo është edhe një wake up call për dy qeverit që fillojmë të mendojmë, për ato që ne pretendojmë që jemi ose që janë pjesë e trashëgimisë tonë kulturore, historike e tjera, fillojmë të investojmë dhe të jemi ne producentët kryesorë. Pastaj mund t'i bëjmë lirat që t'flasin edhe me gjuhën standarde, po desh. Qartë, dhe me që zemi të dy qeverit, kur do t'nis shfaqja në Tiranë e këti filmi? Në Prishtinë ka filluar, javën tjetër unë veç jam në Tiranë, do t'akohem në disa miq distributorë dhe do të shojmë mundësin par tjetër që filmi të vije edhe në kinemat në Tiranë, qoftë ato të natyres komerciale, për bestoj dhe kinemat tjera që janë në qendër. Zoti Spajiu, të falenderoj shumë për këtë intervistë, New News Albania. Sigurisht që të uroj gjithashtu sukses ju, por edhe gjithë stafit që ka punuar për këtë film. Gjithmonë kënaqësi bashkëbisedimi me ju, faleminderit.